Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Baba i tre fëmijëve, kush është Palkola Roja që humbi jetën dhe punonte për bukën e gojës. Mbrëmjen e djeshme humbi jetën Palkola, 60 vjeçari Roje, në Top Channel. Ai banonte në një shtëpi të vogël me kushte të këqija ekonomike. Pali punonte për bukën e gojës për të rritur fëmijët e tij. Ati i duhet të bënte kilometra në këmbë për të arritur në punë dhe 6 muaj sa po kishtë filluar në Top Channel. Pali nuk ishte pushim, punonte çdo natë dhe për festa e ishte në punë. Kishte 2 vajza dhe një djalë dhe punonte për ta, ndërsa djali ka emigruar drejt Italisë për një jetë më të mirë. Ata jetoj në Sharë prej 25 vitesh dhe janë origjinë nga Puka. Pali ishte njëri i qetë dhe të gjithë flisnin mirë për të, por ja që humbi jetën papritur në vendin e punës. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.